Bashkimi Demokratik për Integrim me në krye Ali Ahmetin sot ka shënuar 21 vjetorën e themelimit. Para shumë të pranishmeve, kryetari kësaj partie Ali Ahmeti deklaroi se BDI deri më tani asnjëherë nuk ka pasur humbje, pasi ka fituar të gjitha zgjedhjet lokale dhe parlamentare. Ahmeti gjithashtu përmendi edhe disa të bëra nga BDI-ja deri më sot. Duke filluar nga zyrtarizimi, reinstitucionalizimi e flamurit kombëtar, gjuha shqipe, përfasimi në administratë publike e shtetërore në të gjitha nivele, duke i bërë vërtet zot në shtetëve shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kemi mbyllur kapitulli historik, kemi bërë histori më të re të këtij vendi. Nuk ka histori të këtij vendi pa qenë pjesë historisë së ndryshimit të madh, ushtrisë kryetare kombëtare dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Kreu integristëve është shprehur optimist edhe pret që shumë shpejt e vendi të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Ai gjithashtu i ka bërë thirrje dhe partisë më të madhe opozitare maqedonase, VMRO-DPMN, që t'i votojë ndryshimet kushtetuese. Për të gjithë nga partitë politike, qofshin në ta në pozim, qofshin në pozim. Fronti për Evropë nuk ka në gjyë, por në brenda këtij fronti ka armëri. Dhe shërbim më të madh, qytetarë, Republikës Maqedonisë së Veriut. Dhe në veçanti ne si Bashkim Demokratik për Integrim, s'mundemi të bëjmë qytetarëve se sa arsimi në Bashkimin Evropian. Dhe ky do ishte sukses historik për vendin programet për Bashkimin Demokratik për Integrim. Ndërka që para se të mbaj kokteu festiv, organizatorët gjithashtu kishin organizuar edhe një panel diskutimi dhe debat i tituluar Fronti Europian, ku folën kryetari BDI-s Ali Ahmeti, ndërsa gjithashtu kanë folur për këtë temë dhe ish ministre Radmila Shekerinska, profesori Petar Arsovski, gazetari Gazmen Dajlini, ish ministre dhe ish kryetare komunës Teuta Arifi dhe eksperti ekonomik Visar Ademi.